Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Po që kuptojmë në fjalën Bismillah, pra në emër të Allahu Gjele Gjelalu. Ka dy interpretime sa i përket fjalës në emër të Zotit. Kur njeriu thot në një punë të ti, Bismillah, do thot që e filloj punën e ti duke shpresuar dhe duke kërkuar ke Zoti i gjithësisë bekimin, bereqetin, begatin e kësaj vepre. Pra unë po kërkoj, po ta japim si shembull, po hyn xhami me këmbën e djathtë dhe po them Bismillah duke kërkuar tek Zoti bekimin e ti, begatin e ti, mirësinë e ti në këtë vepër që unë po bëj, se po hyn xhami për të adhuruar Zotin Xhelel Xhelaluhu. Kjo është e para. Interpretimi i dytë, sipas dietarëve, është se kur themi Bismillah do thotë që i kërkoj ndihmë Allahut që të ma lehtësoj këtë vepër që unë po bëj. Çfarë vepër po bëj në këtë rast? Po hyn xhami, po hyn me këmbën e djathtë dhe po them në emrin e Zotit, pra duke i kërkuar ndihmë Allahut që të ma lehtësoj mu atë procedurën që u do bëj brenda xhamisë. Pra po hyn xhami për çfarë? Për të fal, për të adhuruar Zotin, për të lexuar Kur'an, që Allahu të ma lehtësoj, të më ndihmoj që unë ta bëj këtë adhurim ashtu siç dëshiron ai. Në atë formë dhe mënyrë që ai është i kënaqur me këtë adhurim. Kjo është kuptimi i fjalës Bismillah. Pra në emër të Zotit ose duke kërkuar bekimin dhe begatin, ose duke kërkuar ndihmën Allahut që të më japë sukses në këtë vepër. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.